Asuna nuk besoj që kjo çështje është kaq fundamentale apo kaq emergjente sa që mund të çojnë një eskalim të një niveli tjetër të relacionit mjet Tiranës dhe Athinës. Nuk mendoj që ky është momenti më i mirë që kryeministri i Greqisë ta ngrejë këtë çështje mirë, po sigurisht që këtë ka bërë për opinionin e brendshëm dhe as pak nuk është se është ndërlidhur me samitin e sotëm. Mirë po, Greqia si çdo shtet tjetër i Bashkimit Evropian së paku duhet të ketë të qarë që drejtësia në çdo vend që i posedon këto vlerat e Bashkimit Evropian për sundim të rendit të ligjit, i cili duhet të jetë i pavarur dhe i pandikueshëm nga politika, duhet të ketë të qarë që kryeministri i Shqipërisë nuk ka autoritet që të cenojë institucionet e drejtësisë në Shqipërisë dhe të ndikojë në çfarë do forme në këtë rast. Prandaj nuk është dashur fare ta hapë si çështje gjatë këtij samiti, mirë po sigurisht që ka bërë këtë gjë vetëm për konsum të brendshëm në Greqi dhe nuk do të ketë asnjë efekt tjetër, mendoj sa i përket relacionin ndërmjet Tiranës dhe Athinës.